Sot 4 vjet e kom hap studion Art Tahir Nur Makeup. I di qysh gjithë më kap një emocion i mirë kur është ditëlindja e studios. Mas është Ramazan edhe krejt qikat në studio janë agjerushëm. Nuk po blej torte, po du me shku te Eva Dekor, e kom tepër afër, edhe me ble për se cilin ka një buqet me lule. I falenderu për përkushtimin, për dashnin që e jepin në studio. Mu shumë pëlqen kur tjerë të më dhurojnë mu letra, kështu që thash t'ju dhuroj edhe unë krejtve kujt i kom dhuru lule. Lulet vetë se janë gati, edhe po nisemi piqej të kerri edhe drejte në studio. O Zot, qatë shumë më pëlqeshin, nuk u ngisha të i këqyrë këto lule, tepër tepër të bukra. Edhe mrriva në studio. Qikat kanë happy, unë jem happy. Menzi po pres me jau tregu edhe studion.